Hedhja pa kritere baterive në koshat e mbetjeve është bërë një problem shqetësues, pasi rrezikohet ndjeshëm jeta e qytetarëve. Autoritetet bëjnë thirrje se hedhja e baterive nga qytetarët bashkë me mbetjet e tyre të metalit, letrës apo plastikës, përbën një rrezik për të përhapur flak, jo vetëm në koshat që posedojnë pranë banesave të tyre, por edhe në pikat e grumbullimit të mbetjeve urbane. Një rast i ngjashëm ka ndodhur në një qendër riciklimi në Anglinë Jugore, ku disa punonjës ia vënë në rrezik pas shpërthimit të një zjarri. Ata më njëherë kanë kontaktuar Zerfixin për të pasur nën kontroll situatën, sepse një zjarr në një nga makinerit mund të ishte katastrofik. Shoqata e shërbimeve të mjedisit thosë se shumë bateri po hidhe në koshat e riciklimit, ku ato dëmtojnë lehtësisht nga përpunimi që bëjnë pajisjet dhe fillojnë të digjen duke përhapur flak në ambientet e brendshme. Pamjet nga kamerat e sigurisë marra në disa qendra riciklimi tregojnë shpërthime të flakës që përhapen në zonat e renditjes, ku shihet qartë edhe rreziku që u kanoset punojësve aty. Midis periudhës prill 2019 dhe mars 2020, bateritë e litiumit dyshohej se kishin shkaktuar rreth 250 zjarre në mjediset e mbeturinave.